Limekeri, Gjirosë 11, Artmoshën Superligës, Shpallet Ivan Koljeveqi, Prizrinit 16, me shfaqje fenomenal dhe double-double të atashëm, prej 23 pikve dhe hishme pak se 14 asistimeve, duke qenë fantastik për 3 pik, me 6 treshën nga 12 intime, për çka u notua me indeksin e shkëlqyeshëm prej plus 29, më të lartin për një organizator këtë javë. Fundori javës 11 në elitën e basketbollit kosovar, shpallet Avi Tumër i Bashkimit, i cili shkëlqeu në fitoren e portokallimit ndaj Raovecit me 24 pikë, 9 kërcime, 4 asistime, duke vjedhur 2 topa dhe mos humbur asnjë, për çka u notua me indeksin fenomenal prej plus 32. Pozita e Alos, këtë javë i takon debutuesit në elitën e basketbollit kosovar, i cili na mrekulloi. Bëhet fjalë për Tyron White-in e Pejës, i cili porsa erdhi në Kosovë, zuri vend në peshën e javës. White-i ishte fenomenal nga tentimet për treshe, duke qëlluar 7 nga 10 tentime, ku shumica e tyre ishin nga bjeshkët e Nemuna, duke përmbyllur duel në double-double prej 32 pikve 13 kërcimeve, ndërsa shtoi edhe 7 asistime, vodhi 3 topa dhe për këtë simfoni basketbolistike unë notua me indeksin kozmik prej plus 39. Në pozitën e aloqendrës, këtë gjiro vjen shtatë lartë i Golden Eagle Yllit Berth Benson, më i merituari për rikthimin sensacional të Thërandasve ndaj Prishtinës dhe anulimin e minus 20 pikve për fitore. Benson pati dy shifror të dyfisht prej 20 pikve 11 kërcimeve, vodhe dy topa pa humbur asnjë, kurse ndaj tij u shkaktuan 9 faula dhe ai nga 10 gjuajtje të lira qëlloi 8 për indeksin e shkëlqyeshëm prej plus 27, më të lartin për një aloqendër këtë javë. Dhe në pozitën e qendrës, rikthehet giganti Prizrena Surim Zenelaj me double-double prej 18 pikve 16 kërcimeve, asistoi 4 herë dhe pati efikasitet të atashëm prej 70% nga loja, kurse nuk huqi asnjë nga 4 gjuajtjet e lira dhe për këtë mori notën më të lartë për një qendër këtë javë plus 33. Krejt në fund të këti bloku special, MVP në asist pa asnjë dilemë shpallet debutuesi fantastik i Pejës, Tyron White. Ai shënoi një rekord të pikëve këtë xhiro, 32, duke qëlluar 7 treshën nga 10 tentime, nuk huqi asnjë gjuajtje të lirë dhe për pak sa nuk realizoi triple-double pasi duelin e mbylli me 32 pikë, 13 kërcime e 7 asistime, për çka u vlerësua me indeksin kozmik prej plus 39 dhe me këtë ishte lojtari larg më i miri këtë javë në Artmotion Super League.